Dhe në fakt muajt tetor ka qenë një muaj I rëndësishëm në shumë drejtime, në shumë kauza dhe aspekte. Por ajo çka është e rëndësishme që me diskutimet tona në këtë studio ne mundohemi të ndërgjegjësojmë dhe të prekim probleme të cilat realisht ndikojnë në ndryshimin e stilit të jetës sonë. Ndaj edhe sot do të bëjmë këtë gjë. Në javën ndërkombëtare të ndërgjegjësimit për parandalimin e elmimit nga plumbi, Instituti Shëndet Publik ka organizuar ashtu sikur se gjithmonë në fakt në ditë të rëndësishme aktivitete që sensibilizojnë por edhe na këshillojnë. Do të kemi nderin dhe kënaqësinë që pas një aktiviteti shumë të rëndësishëm në këtë institucion, ne të flasim sot me zonjën Lindita Tafaj, e cila është në studio për të na treguar dhe për të folur për këtë gjë. Përshëndetje dhe mirë se vjen. Mirë se u gjeta. Faleminderit juve. Faleminderit. Flasim në këtë javë të rëndësishme për të kuptuar edhe se si ndikon në shëndetin ton plumbi apo jo. Kështu që le ta fillojmë më konkretisht, çfarë ndodh nëse ne marrim plumb nëpërmjet çfarë ushqimeve, ujit, ku e gjejmë? Po, në fakt plumbi është një element shumë toksik I cili është shumë I studiuar. Vetit toksike të tija njohur që herët. Dhe për këtë arsye është nga ndoshta nga helmet më të njohura dhe më të studiuara. Ajo që është e re 10 vjeçarët e fundit është se janë zbuluar efektet toksike të plumbit, jo vetëm në nivele të larta të ekspozimit, siç ka qenë ekspozimi në vendet e punës, në vendet ku për shembull ku shkrihej plumbi, në rafineritë e plumbit apo në vende të tjera ku përdorej si pigment në bojra, më kanë në vendet e punës ku ekspozimi zakonisht është më I lartë se sa I popullsisë normale. U zbulua se edhe në nivele shumë të ulta të ekspozimit, ai shkakton efekte toksike, sidomos tek fëmijët. Kjo ka qenë një risi që ka shkaktuar këtë nismën të re të Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe të një aleancë globale për eliminimin e plumbit nga bojrat, për të ndërgjegjësuar opinionin publik lidhur me efektet toksike pra të plumbit në nivellet të ulta, sidomos tek fëmijët. Pra, jemi të riskuar të gjithë, le të themi, apo jo? Praktikisht, sidomos fëmijët janë shumë të riskuar. Fëmija, jo vetëm fëmijët në moshë, me një fjalë, jo vetëm fëmijët bebet, por edhe fëmija në barkun e nënës është gjithashtu I riskuar. Sepse plumbi ka vetin që kalon nga nëna tek fetusi, dhe kështu që në moshë të re fillon kemi probleme. Dhe jo vetëm kaq, por problemet që vijnë nga plumbi në nivelet ulta tek fëmijët janë probleme të pakthyeshme dhe të parikuperueshme, me fjalë të pashërueshme. Dhe janë probleme shumë të rëndësishme. Dhe mes tyre që ta vazhdoj këtë temë, më të rëndësishmet efekte janë humbja e inteligjencës dhe që kanë përmendur në fakt edhe herë tjera dhe sjellje agresive. Dhe si dhe agresive. Pra dëmi është shumë I madhë, kur flasim apo jo për këtë lloj efekti që krijon. Po, po, në nivel global janë bërë studime që kanë treguar, për shembull në Amerikë. Është bërë një studim shumë interesant, më pëlqen sepse besoj që është një studim që mund ta bëj gjithkusht me që ka atë impulsin e dur për të t'i lidhur fakte. Për shembull, është bërë një studim që ka vërtetuar që ka një korrelacion mes uljes së plumbit në benzinë. Ka patur korelacion mes uljes të niveleve të plumbit në benzinë dhe sjelljeve agresive të konvertuara në krime. Me fjalë, mjafton të marrësh ka marr personi që ka bërë studimin apo institucioni, ka marr përqendrimin e plumbit në benzinë në formën e tetraetilatit të plumbit dhe ka marr numrin e krimeve të regjistruara në institucionet e korrektimit dhe ka bërë një ballafaqim le të themi apo jo. Dhe ka bërë një korrelacion, një grafik dhe ka parë një korrelacion të plot mes këtyre dy fakteve. Me fjalë, rënje e plumbit sjell rënje të agresivitetit. Shumë interesant. Shumë interesant që nuk të shkon mendja për ja fakte të regojnë se një gjë e tillë ka të bëj. Zonja Tafaj, si ne mund të parandalojmë dhe të themi që okay, do të qëndroj larg këtyre veprimeve, larg këtyre ushqimeve, larg këtyre, po them mënyrave të sjelljeve që të kem sa më pak risk për të marr sa më tepër plumb. Okay. Për sa I përket ushqimeve, rreziku që të merret plumbi nga ushqimet është kryesisht në qoftë se ushqimet janë të ndotur në zonat që janë të ndotura me plumb normalisht. Por rreziku më I madh I marrjes së plumbit nga organizmi është nëpërmjet
produkteve që mund përdoren në mjediset shtëpiake, mm-hmm. apo zonat e ndotura, si që ka qenë zona e Beratit, mm-hmm. dhe me shumë mundësi akoma është, sepse plumbi është një element që nuk zhduket, nuk është një si substancë organike e cila avash-avash degradon me në ndikimin e faktorëve atmosferik, degradon dhe shpërbëhet në produktet pa dëmshme. Ndërsa plumbi është një element kimik I cili nuk shpërbëhet. Dhe mund të shpërndahet apo të shplahet apo të futet në shtresa më të brendshme të tokës duke e ulur në këtë mënyrë ekspozimin. Me një fjalë, ajo që mund të bëjnë për sa I përket veprimeve që duhen ndërmarrë për uljen e ekspozimit, rol shumë të rëndësishëm ka shteti nëpërmjet kontrollit të produkteve të cilat përmbajnë plumb, siç janë bojrat, kemi folur për bojrat në edhe herë tjetër. E përmenda edhe tek nisma globale. Nisma quhet për uljen e plumbit bojra sepse bojrat janë një përbërës një produkt I cili ne përdorim shpesh përdoret shumë në çdo vend, në qoftë edhe në banesa, qoftë edhe janë mjediset e punës, dhe kudo në kopshte shkolla, dhe nëse plumbin e sjell vetë në mënyrë të qëllimshme, por në mënyrë të qëllimshme në kuptimin të paditshme, duke mos e ditur, pa ditur efektet e dëmshme të këtij elementi shumë të rrezikshëm që ndodhet aty, atëherë kjo përbën ky është një problem shumë I madh. Edhe në këtë rast roli I shtetit është shumë I rëndësishëm, Ministria e Mjedisit, e cila përgjegjëse për politikat në lidhur me kimikatet, por edhe produktet dhe përzierjet kimike, dhe për përmbajtjen e elementeve dëmshme në produktet të tjera, po përmirëson legjislacionin lidhur me kimikatet, dhe po rishikon të gjitha sasitë maksimale të lejuara të edhe të plumbit bashkë me ndocit e tjerë, edhe në bojra, dhe kjo është një risi shumë e mirë, sepse për momentin, legislacioni jo lidhur me përmbajtjen e plumbit në bojra është vërtet jashtë kontekstit europian të paktën. Dhe të mendosh që ne flasim për një risk të madh I cili shkaktohet pikërisht apo jo nga prezenca e plumbit. Po. Dhe duhet të kemi një kujdes maksimal. Si duhet jetë sjellja jon përballë riskut? Çfarë duhet të bëjmë? Atëherë, është detyrimi I shitësit që t'japi një informacion për nëse përmbajnë elementet rrezikshme në produktin që qesin. Ndoshta jo për një herë, po e zim brenda një periudhe, kam përshtypjen 45 ditore, ata janë të detyruar të sigurojnë një informacion për këtë. Ndoshta kjo është shumë I realiste në kontekstin tonë, por të paktën duhet të kontrolluar informacionin në ambalazh. Kjo që mund të bëhet në nivelin e konsumatorit. Kjo që e kemi në dorë. Po, dhe tjetër në zonat e ndotura, e kam përmendur edhe herë tjetër, sepse është një gjë shumë elementare, shumë e thjeshtë, por që e ul në mënyrë shumë të madhe dhe në mënyrë spektakolare ekspozimin. Gja është higjiena e banesës, më thënë largimi sa më shumë I pluhurave, sepse plumbi ngelet në pluhura, dhe larja e duarve sa më shpesh fëmijëve, zgjidhja e lodrave me kujdes, lodrat kineze, për shumë nga një studim që është bërë para ca vitesh, ai është terapi qendror tek kjo. Ka një risk edhe prezencën e plumbit. Edhe lodrat janë një faktor shumë I madh rreziku për ekspozimin ndaj fëmijëve. Pra ka qafër është risku, le të themi, apo jo? Ne jetojmë me të. Po, por është I padukshëm. Është pjesërisht edhe dukshëm se është me ngjyra, por ne nuk e kuptojmë. E shohim me një sy tjetër kësaj herë, jo me syrin e riskut. Po punohet fort, le të themi, për identifikimin e të tilla rrisjeve, si në rastin konkret ne po flasim për plumbin, por besoj puna juaj intensive I referohet pikërisht zbulimit apo jo dhe kuptimit realisht të këtyre efekteve anësore që Po. Kjo është një pikë shumë e rëndësishme, sepse në këtë pikë ne vërtet ne kemi nevojë të bëjmë shumë më shumë investime, sepse analizat, domethënë kur shkon në nivel analitik, është e nevojshme të kesh laboratore, të cilat janë të mirë pajisura, të cilat kanë ekspertizën e duhur, dhe kjo pasaj të mbështetet me nivel të duhur të interpretimit të rezultateve. Dhe neve në institutin e shëndetit publik, nga I cili unë vi, kemi nivel ekspertize shumë të mirë, kemi
gjithashtu kapacitetet për të bërë interpretim rezultatesh, por ama kemi nevojë për mbështetje më të fuqishme për sa I përket bazës analitike. Ne kemi instrumenta, por që duhen mirëmbajtur dhe shpeshherë hasim shumë vështirësi për mirëmbajtjen e instrumentave dhe në këtë rast që sfidë më vete le themi nuk është ofrohen të gjitha kushtet për ta bërë këtë punë. Po, neve vazhdimisht e sillim këtë problem, mbështetja është e nevojshme që të bëj të mbështesë financiarisht laboratorët dhe përveç kësaj, jo vetëm Institutin e Shëndetit Publik. Instituti I Shëndetit Publik, okay, është një domen shumë I rëndësishëm I gjithë sistemit të shëndetit dhe shëndetit publik në veçanti, por ama duhen zhvilluar dhe kapacitetet për vlerësi për përcaktimin e plumbit në gjak, sepse nëse një mjek do të vlerësojë nëse një fëmijë është apo s'është I ndot, është I ndikuar nga ndotja e plumbit, në fjalë ka nivel, ka ekspozim apo jo nga plumbi, mënyra më e mirë për ta vlerësuar këtë është niveli I plumbit në gjak. Dhe nëse nuk kemi kapacitet parasysh patjetër që edhe mjekët ndoshta ta orientojnë një njerëz kur ka të tilla shenja siç e përmendëm. Do të ajo I vëvulën, në tek një broshur se me të rast po e përmend dhe këtu. Po patjetër. Kemi publikuar para pak kohësh një broshur të organizatës botërore të shëndetësisë, e cila është përgatitur nga një grup pune me ekspertët më të mirë në botë në të fushë dhe titulli është Parandalimi I helmimeve nga plumbi në fëmijëri. Dhe ne kemi publikuar në Shqip si Instituti I Shëndetit Publik këtë broshurë. Besoj se është një material shumë I mirë se shumë I plotë, e trajton në të gjitha aspektet, domethënë në aspektet e toksicitetit plumbit, edhe në nivelet të ulta, në të gjitha nivelet, por edhe në aspektin social, sepse Helmimi nga plumbi ka dhe shumë efekte anësore sociale, por edhe ekonomike, sepse janë një kosto shumë e madhe për shoqërinë. Ajo humbja e inteligjensës apo agresiviteti për cilin fola kanë është nga prioritetet, le të themi që kanë efekte anësore të jashtëzakonshme të cilat për një shtet përkthehen në kosto për mbajtjen e personave që nuk arrin dot mbajnë veten me të ardhurat e kështu me radhë. Dhe kjo broshur është e publikuar tashti në websajtin e institutit, në faqen zyrtare të internetit të institutit, ishp.gov.kal, nga I cili ju keni marrë e vërtet, edhe broshurën. Edhe posterin që edhe posterin. Dhe besoj se është një material shumë I mirë për stafin shëndetësor, sidomos për pediatrët, dhe nga fundi broshurës ka një mënyrë se si mund të orientohet mjeku për të identifikuar paraprakisht ekspozimin potencial nga plumbi, ekspozimin e mundshëm nga plumbi, dhe që janë, për shembull, vendi ku jeton, familja, është e vjetër banesa, se nëse banesa është e vjetër. Informacioni që merr prap mjeku, le të themi profesionist apo jo. Po, për mënyrë sjellje, për shembull, të fëmijëve. Dhe besoj se ky është një mjet shumë I mirë për plotësimin e formimit të stafeve, të stafit shëndetësor. Pra I shërbej një vetëm individve, por edhe profesionistëve në këtë rast, apo jo? Po, si një rrugë për të orientuar në formën. Mund të shërbej shumë mirë dhe për të lexuar dikush që ka interes për të mbrojtur familjen e vet, nga për të mbrojtur fëmijët nga ekspozimi. Të gjithë duhet ta bëjnë. Por sidomos për mjekët është shumë interesant, po. Neve do bëjmë një memo për Ministrinë e Shëndetësisë, dje nga diskutimet që bëmë në takimin që patëm me disa përfaqësues të ministrive, po edhe nga shoqëria civile, një nga rekomandimet kryesore ishte që të bëjmë një memo për ministrinë ku të sugjerojmë që të bëhen trajnime të posaçme për stafet në kuadër të kurrikulave që janë të tashmë funksionale të shtohet edhe elimini nga plumbi sepse jo rastësisht është dhënë kaq shumë rëndësi edhe nga organizata botërore e shëndetësisë. Gjë që është e rëndësishme dhe duhet folur. Ne folëm për herë të parë në këtë studio sot, në javën ndërkombëtare të mbrojtjes dhe parandalimit nga helmimet që mund të shkaktojë plumbi në gjakun tonë. Unë ju falenderoj shumë zonjën Tafaj që ishit me ne në studio. E besoj do të kemi një lloj vazhdimësie, po themi për të ndërgjegjësuar qytetarët ne në radhë të parë për këtë çështje. Ju falenderoj që ishit me ne sot. Ju falenderoj unë shumë sepse është kënaqësi vërtet. Po, ju falenderoj unë sepse neve mund të bëjmë shumë brenda zyrave, brenda forumeve, por atë që bën media, që e sjell informacionin gjithkund, nuk mund ta bëjmë. Shumë afër publikut për atë për cilin po flisim, apo jo, dhe për një risk që na prek gjithë. Falenderoj dhe turojmë punë të mbar. Do të flasim pas pak në fakt për një temë tjetër të rëndësishme, do të përqendrohemi tek insertet shumë interesante që do të na vinë. Për momentin do të shkojmë në muzikë dhe do të rikthehemi pas pak.